Në një studim të publikuar sot në Prishtin i bëdë thirje qeverisë e Kosovës për angazhim shtes në përmbushin e kriterëve që dalin nga udhërëfysi për liberalizimin e vizave në mënyrë që të mos zxatët kjë proces. Këto pohime unë zërë në raportin një matriz vlerësimin bita arriturat dhe sfidat e Kosovës në përmbushin e udhërëfysit për liberalizimin e vizave i hartuar nga grupi për studime juridike dhe politike në Prishtin. Fisni Korenica nga këj grupë thëtë se për mbushja kriterëve për liberalizimin e vizave duhet të jetë prioritet i institucionove të Kosovës, i cili është i rëndësishëm për qytetarët e vendit, por a i se jo të gjitha kriterët varen nga institucionet e Kosovës. Procesi apo zbatimi i kushtëve të udhërëfysit për liberalizimin e vizave nuk varet thjesht nga institucionet e Kosovës, janë disa kushtët që varen nga faktor të jashtëm, si që është dialogo Kosovë-Sërbi, apo dhe nga autoriteti i vetë bashkimit evropian dhe pozicioni saj për balë këforit dhe për balë e oleksit. Kosova është vendi i fundit në rajonin e Evropës juglindore që ka mbetur jash procesit të liberalizimit të vizave dhe qytetarët e saj mund të ullëtojnë vetëm në pak vende pa u dëtyruar të presin në rallë të gjata para ambasadave të vendeve të bashkimit evropian. Asa autoritetet vendase, asa ato evropiane nuk janë në gjendje të japin do një parashikim se kur mund të ndodhë një gjë e gjëhetil. Dren Doli nga grupi për studime juridike dhe politike thot se në vendet rajonin nga filimi dialogut e deri në liberalizimin e vizave kanë kaluar në periuda kohore prej 8, 18 muesh e më gjatë. Andaj edhe në këtë periud kohore, ne duhet të avlerësojmë edhe Kosovën. Nëse nuk ka ndonjë përëmtim tjetër politik që lidhet me ndonjë negociat të Kosovës me Serbinë, apo me ndonjë prëmtim tjetër politik të bashkimit e Europian që ka bërë kundrejt Kosovës në kohën e negociata që janë zhvilluar. Autoritetet në Prishtin shpresoj në përshpejtimin e procesit, por në Prishtin vëzhguasit druajnë edhe nga dikimit politike, me që 5 nga 22 vendet të bashkimit evropian vazhdojnë të mos e njojnë pavarësin e Kosovës. Ky qëndrim ishte ai që e la Kosovën dërri tash jash këti procesi, por edhe proceseve tjera të përafrimit me bashkimin evropian për zërin e Amerikës Leonat Shejo, Prishtin.